Ronaldo ditën e sotme së bashku me Zhakun kanë ironizuar hapur Olta Gixharin dhe shenjë që ajo pati me Efin ditën e djeshme në Big Brother VIP Albania. Jo vetëm kaq, por Ronaldo së bashku me Zhakun duket se janë takuar dhe kanë biseduar dhe komentuar ngjarjet e ndodhura së fundmi në Big Brother VIP Albania. Dhe kjo gjë i ka sjell edhe ndërmend debatin e Oltës dhe Efit, ku ajo i thot mos më shty. Ndërkohë mund të themi gjithashtu se ata duket se janë Team Luiz Eli dhe jo Team Olta Gixhari.